Pas paragrafit 2 të nenit 13 të ligjit për buxhetin e Republikës Kosovës për vitin 2014, për mbulimin e minusit në paga për muajin 10 orë duhet ndarë 33.7 milion euro. Ky propozim vendim është vazhdimësi e vendimeve të marra edhe më herët në qeveri për të implementuar vendimin e pagave që ka ndodhur në pjesën e parë të këtij viti. Në buxhetin, në departamentin e buxhetit në Ministrinë e Financave, ne kemi bërë të gjitha rregullimet e nevojshme. Për shkak të kohës shkurt është dashur të veprojmë kështu, në vend që ne të kërkojmë që secila organizatë buxhetore të hyjë në nën programet e veta dhe të bëjë rregullimet e nevojshme dhe mandejme me diskrecion të ministrit të financave të bëjmë ato rregullime, por efekti përfundimtar në buxhet është i njëjtë. Kjo shumë do të sigurohet prej 26.5 milion nga kontingjenca për pagën e Ministrisë së Financave, kursimet prej 5.2 milion nga kontingjenca për energji dhe nga rezervat e paparashikuara merren 1.9 milion euro. Ne kemi bërë të gjitha përgatitjet e nevojshme që ky vendim të mundësoj që pagat të gjithë shërbyesve civil, pensionit dhe gjitha përfitimet tjera të kryen para festave, prandaj është shumë e rëndësishme që sot kalojmë këtë propozim vendim në qeveri. Faleminderit.